herët, pra të mos shtyhet më tepër koha. Zoti Gordani, sektori i energjisë nuk është një sektor i lehtë, edhe nuk është as edhe një sektor i cili mund të kuptohet lehtësisht nga qytetarët, ndërkohë që është ndër treguesit kryesor në të ardhurat në buxhet apo edhe në investimet e bëra. Çfarë po ndodh me këtë sektor aktualisht në këtë momente që ne po flasim, në cilat sfida jemi duke u vërtitur? Atëherë, sektori energjetik, siç e tha dhe ju, është një sektor kompleks. Kjo ka bërë në fakt që në kuadër të atyre të gjitha zhvillimeve që kanë të bëjnë me hapjen e tregut ose me liberalizimin, deregullimin, futjen e aktorëve dhe zhvillimin pra me një logjik tregu, të jetë ajo pjesë e tregut, e cila është e fundit që po hapet, pra në një forme ne jemi si thua në stina të periudhën tranzitore të viteve 90, ku kishim gjithë ato transformimet e rrënjësore të sistemit ekonomik në tërësi dhe tregu prapë energjetik lidhur me këtë sensibilitet në të tjera që ka dhe rëndësi që ka bën që të ketë, domethënë të jetë duke u zhvilluar aktualisht pikërisht pas një faze që pikërisht duke hyrë në atë logjikën e tregut, pra si gjithë sektorët e tjerë ekonomik. A jemi gati për të hyrë në një treg të lirë, duke qenë se kemi një prodhues, por kemi dhe prodhuesit e vegjël, dhe hecet, kemi një blerës të garantuar dhe nuk kemi mundësinë që të flasim për treg të hapur. Tregu është shumë i mbyllur në energji. E vërtet, në fakt, nëse duhet ta konsiderojmë në qasjen tërësore, tregu i energjisë përbëhet nga dy pjesë, nga tregu me shumicë dhe tregu me pakicë. Për sa i përket tregut me shumicë, pra, dhe veçantia për të cilën unë e solla lidhet pikërisht me faktin se tregu me shumicë, e cila është para që hapet për të zbritur gradualisht drejt konsumatorit, pra për të bërë gjithmonë më e prekshme për konsumatorët që mund të jenë kompani, biznese dhe natyrisht ato familjar, pra pikërisht pjesa e tregut me shumicë, së cilën neve jemi të detyruar ose kemi filluar një proces liberalizimi hapjes së tij prej 2-3 vitesh, pra po has vështirësitë e veta, e cila në vetvete në finale përbëhet nga pak aktor. Përbëhet nga aktor të cilët janë më së shumti publik, pra janë edhe të aksionerë të së cilëve janë pikërisht autoritetet publike, Ministria e Ekonomisë dhe Ministria e Energjisë përkatësisht, për OST-n dhe për 2 kompanitë e tjera, KEZH OSHE është Ministria e Energjisë, dhe përbëhet nga pak aktor të cilët janë aktorët tregtarët e mëdhenj dhe më së shumti pastaj janë dhe aktorët, po themi institucional, janë bankat e zhvillimit, të cilët ndihmojnë reformën ose janë aktorët antiregulator dhe institucionet të tjera të varësisë. Pra, rëndësishme është të kuptohet ose të theksohet në këtë rast që reforma po has vështirësitë e veta, që është vërtet një transformim i rëndësishëm për sektorin, pikërisht edhe në atë pjesën që është kryesore, pjesën e parë, pra pjesën më të madhe që më së shumti bëhet fjalë për pak aktor, ndërsa nëse dhe kjo tregon edhe atë vështirësinë që kjo reforma dhe po themi edhe vëmendjen që do duhet të ketë për sa i përket pikërisht për të bërë efektiv tregun. Liberalizimin pra edhe në tregun retail, duke zbritur në tregun me pakicë, pikërisht aty bëhet fjalë pastaj për të gjithë konsumatorët e mëdhenj, të cilët janë rreth 6000 konsumator, dhe bëhet pastaj diskutohet edhe për ato familjar që janë akoma më të ndjeshëm, pasi janë si thua edhe më të ndjeshëm ndaj luatjeve të çmimeve ose të furnizimit të tyre për të një pjesë të rëndësishme të konsumit të tyre ditor, pra normalisht po ta shtjellojmë këtë pjesë të fundit, konsumi ditor në familje, po themi në vendet e Bashkimit Evropian, mbulon rreth 5 deri në 10% të buxhetit. Por ne duhet jemi të ndërgjegjshëm ose siç e njohim situatat në familjet tona, është shpeshherë për shumë familje për të ardhurat të tyre të pakta të arrijë deri në po themi 20, 25 ose 30% të konsumit të përgjithshëm. Pra është një pjesë shumë thelbësore e cila tregon edhe vështirësinë e kësaj reforme. Duke qenë se Banka Botërore ka mbështetur sektorin e energjisë dhe ka qenë ndoshta edhe ajo që ka mbështetur më së shumti reformën, që ka kërkuar më me ngulm se sa kemi kërkuar ne vetë të reformën e energji. Dihet që nuk janë rimbursuar gjitha fondet, kjo për shkak edhe të mungesës së reformës ose mos mbarvajtjes si duhet të reformës. Çfarë duhet të ndodhë që le të themi sektori i energjisë në Shqipëri mund të përthith të gjithë fondin edhe nga Banka Botërore, duke qenë se vetëm 54% ndjes e përthithur, edhe për pjesën tjetër, për 46%. Si duhet të
orientohet tregu që të mund t'i përtit? Absolutisht, ju e prekët shumë mirë, bëhet fjalë për atë që është plani i rimëkëmbjes së energjisë, ka filluar implementimin në vitin 2015, pra fillovi shqyrtimin diçka më herë gjatë periudhës që sistemi ishte në kolaps, pra dhe që e bënte emergjente daljen nga të themi nga ajo situatë emergjente e cila humbjet ishin jashtëzakonisht të larta. Në fakt progresi ka qenë i rëndësishëm, por edhe i raportuar një çik edhe me situatën në të cilën kishte po themi degraduar ose kishte rënë sistemi, pasi në tërësinë e vet ne vazhdojmë të kemi një sistem energjetik që ka nevojë për shumë investime, pra humbjet janë shumë të larta, tej çdo mesatare të vendeve të paktën të Evropës dhe faktikisht është bërë një ulje e rëndësishme, pra duke arritur po themi nga niveli 47% që ishte në pikun e vet më të keq, pra të humbjeve teknike dhe jo teknike, ka arritur në nivel nën 24%, diçka më shumë është këto muajt e ftohtë të dimrit sepse është vetë në fiziologjike që të jetë diçka më shumë dhe natyrisht pjesa tjetër ka të bëjë me mbledhjen pastaj dhe të atyre që asaj energjie që është faturuar. Normalisht, pra ne jemi gjithsesi larg nga ai që ishte targeti për vitin që sapo mbyllën, 2018, pra targeti 19%, pra siç e referova jemi në 24%, ndërkohë që për ta thënë për mesatarja e vendet Bashkimit Evropian është 10%. Pra në një shumatore të përgjithshme është e pamundur pra një sistem të funksionojë në mënyrë efektive, por nëse nuk arrin të mbledhë po themi rreth 30%, duke llogaritur dhe ato që nuk paguhen, që nuk faturohen por nuk paguhen nga entet publike, pra rreth 30% po themi e energjisë që hidhet në rrjet vazhdon të mos kthehet, të mos ketë një kthim për kompaninë. Ndërkohë që dhe domethënë bara më e madhe duhet kuptohemi vendoset është pikërisht mbi kompaninë shpërndarëse të energjisë, OSHE-n, pra nëse të shikojmë pak një shumë shpejt ato që janë balancat e kompanive cash ose të janë pozitive, është logjike, pasi sektori është edhe i rregulluar, ndërsa bara më kryesore lidhet pikërisht me qëndron mbi kompaninë shpërndarëse, e cila duke parë edhe borxhin, pra vlerën që ka arritur dhe nevojën e kapitalizimit të kompanisë për ta kthyer në një situatë rentabël për ta hedhur në treg. Siç edhe ju e prekët, pra vetëm po themi atit ngërçi deri diku për shumë arsye, për shembull në vitin 2015 ne patëm një akselerim të reformës, pastaj reforma u bë pak kaloi si themi nga ajo faza në letër, u bë nevojshme të kaloj në fazën praktike dhe gjeti më vështirësi, edhe sepse ishte ndojsh me një vit elektoral dhe për arsye të tjera, pra u largua pak vëmendja nga sektori, e cila bëri pra pikërisht që edhe ato që janë kapitalet, likuidet, aq të nevojshme, sepse sektori nuk bëhet me dekrete, por bëhet pikërisht me investime konkrete, pra edhe në ato që ishin kapitalet të parashikuara për t'u dhënë, të dakordsuar me Bankën Botërore, pra 150 milion dollar, nuk u disborsuan të tëra, pra aktualisht jemi në situatën rreth 54%. Natyrisht ka dhe mbështetës të tjerë të sektorit, një mbështetës tjetër i sektorit është Bergji, i cili ka ndihmuar Keshin në këtë rast për të rikapitalizuar borxhin e vet me një kredi për 218 milion euro me interesa më të favorshëm dhe pjesa, por duhet kuptohet që tani pjesa tjetër është pikërisht ajo si thuhet pjesa ku ne kemi treguar në vazhdimsi si thua atë pikën tonë më të dobët, pra që ka të bëjë me kalimin nga faza e ndërtimit të strategjive, po themi, ose të marrjes së atyre detyrimeve të cilat janë detyrime pjesë edhe procesit të integrimit evropian, pra ne do duhet që t'i bëjmë edhe në kuadër të integrimit evropian, pra por nga ana tjetër që këto të realizohen ka nevojë për ato që janë infrastrukturat cilësore, sikurse i përket investimeve që duhen bërë, sikurse i përket ngritjes së ekspertizës, pra vënien në praktik, implementimin në praktik të angazhimeve konkrete. Dhe në konkretisht kompania OSHE, e cila do të bënte edhe diferencën në finale për hapjen e tregut, do duhet natyrisht ka ndjekur në procesin e hapjes, por kemi pasur një rishikim pikërisht në muajin dhjetor. Pra është bërë një hap përpara, ka pasur dhe hapa prapa, pikërisht duke treguar pra që edhe ato planet kanë qenë disi të shkëputura, nuk kanë pasur atë lidhjen logjike, po themi midis institucioneve publike, autoriteteve, mbështetësve sektorit dhe kompanive që do duhet i realizojnë. Pra kemi një kompani OSHE që normalisht në letër është ndarë në 3 kompani dhe një pjesa e shpërndarjes po përgatitet për të
po do duhet që të përgatitet si thua me ato investimet e nevojshme të cilat e bëjnë atë një aktor neutral. Pjesa e cila ndihmon pastaj edhe pjesën e furnizimit, e cila një si kompani mund të mbijetojë pikërisht me një logjik tregu, pra të përgatitet për një ofertë publike që do të jetë e hapur edhe për investitorët shqiptar, dhe pjesa tjetër pastaj është pjesa që do duhet të mbahet në vazhdimsi, është konsumatori final, furnizuesi final, duhet të mbahet për një periudhë tranzitore pikërisht për të mbështetur ato kompani që janë shtresa në nevojë, ose kompani publike, ose po themi kompani të tjera të cilat nuk gjejnë një furnizues në treg, i cili është një treg i vogël, dhe përjedhim do duhet të vazhdojmë për një periudhë aktualisht në gjykimin tim jashtëzakonisht të gjatë, 2 vjeçare, pra fillimisht kjo periudhë ishte parashikuar 3 mujore, e cila si thua pra janë të gjitha që kërkojnë pak si thua edhe ekspertizë dhe guxim, po them në thonjza, sepse kërkohet ekspertizë në fakt për të përgatitur edhe për të operuar me logjikën e tregut. Sepse në finale ajo që ne do të shikojmë është që ne nuk do marrim si thua benefitet e liberalizimit. Liberalizimi është tregu është shpëtimi, sepse sektori energjetik ka nevojë për investime, ka nevojë për rritjen e cilësisë, ka nevojë për të bërë një sektor neutral, për të hapur ndaj furnizuesve ose ndaj dhe konsumatorëve që duan të instalojnë, bëjnë instalime fotovoltaike, por nga ana tjetër të gjitha këto kanë nevojë për investime. Pra ne duhet të përgatitemi për të gjitha këto sfida, se përndryshe do shikojmë që do rriten vetëm kostot e sistemit, por nuk do të rriten benefitet për konsumatorit nëse ne nuk krijojmë një mjedis konkurrues. Po rriten kostot e sistemit, rriten dhe kostot e faturave në fund, sepse kjo do të shkojë në mënyrë të lineare dhe që është e pritshme. Por çështja është që tek debatet e fundit, tek kërkesat për të hetuar cash në shitblerjen e energjisë, si duhet funksionojë? A ekziston mundësia ose a duhet të ekzistojnë kompani të ndërmjetëse në shitblerjen e energjisë? Është një pyetje e thjeshtë. Unë du të them që aktualisht unë nuk jam shumë i azhërnuar pikërisht për debatin në mënyrë specifike. Normalisht ka pasur në vite, ka pasur kontestime të ndryshme nga kompani të ndryshme të cilat nuk gjenin të mundur ose nuk gjenin hapësira ose janë ankuar. Normalisht është prej muajit shtator, po themi dhe diçka më herët është lançuar një platformë. Unë aktualisht besoj kjo platformë është pranë OSHE-s për shitblerjen e energjisë, pra pavarësisht se ne nuk kemi një bursë energjetike aktualisht, që është ai hapi final ku ne duhet të arrim, normalisht ka një bursë, ka një platformë elektronike për shitblerjen e energjisë, pra nuk e di nëse ky rast specifik i referohet, është prokuruar nëpërmjet kësaj procedure elektronike apo jo. Pra duhet parë, por ndërsa në finale për te atyre që janë pra edhe debateve, po themi, ose diskutime momentale ose rasteve specifike që duhet të njihemi më shumë në detaj me siguri në ditën në vijim, ne duhet të shikojmë si të marrim ose si të marrim vlerën maksimale, pra si të menaxhojmë aspektet energjetike. Dhe menaxhimi i aspekteve energjetike vjen gjithmonë nëpërmjet bursave, si platforma që nuk janë, madje duhet kuptuar që nuk janë as detyruese për sa i përket procesit të liberalizimit, por janë platforma që janë adoptuar nga gjithë vendet e Bashkimit Evropian dhe janë platforma që japin vlerë aseteve, dhe asetet energjetike, hidro në veçantë kanë një specifik se janë më të mirat kundrejt të gjithë formave të tjera, madje bëhen mbështetëse edhe për format e tjera të investimeve. Pra, po të bënim një llogaritje shumë të thjeshtë, pra shumë minimale, si thua, ngërç që ekziston ke pjesa në finale që ne kemi për shitblerjen e energjisë, dhe nëse OSHE-ja si kompani holding në këtë rast do të bënte prokurimin e saj për nevojat e saj, për furnizuesit universal, dhe në fakt të gjithë konsumatorët janë ke OSHE-ja, pra ka dhe mundësinë më të mirë të planifikimit të energjisë që i duhet për ta hedhur në treg. Nëse ajo do ta bënte me plane afatgjata, pra të shkuarit përtej asaj të blerit të energjisë direkt pa ndërmjetës në bursë, se cilët me të drejtën e tyre po themi në mënyrë normale kanë një 10% të fitimit mbi çdo transaksion të energjisë, po duke shkuar edhe përtej asaj, pra heqjes së këtyre ndërmjetësve. Përtej këtij fakti, edhe fakti që kompania do të hynte në bursë për blerjen e energjisë, mund të planifikojë shitblerjen për gjithë nevojat vjetore që ajo ka. Pra, po themi aktualisht, po t'i referojmë në mënyrë specifike gjatë 2 viteve të fundit, çmimi mesatar në day ahead market, që është shitblerja për ditën e nesme, pra është më e kushtueshmja, sepse ka dhe segment të tregut të bursës energjetike që janë shumë të lirë, por duke e blerë në pjesën më
më të shtrenjtë vetëm të bursës, çmimi i energjisë është 50 euro për megavator. Dhe ndërsa për vitin 2018 dhe 2017, për që më specifike dhe më teleshikuesit. Ndërsa për segmentin për shembull që e blen programimin vjetor në future, në forward, në të ardhmen, pra, çmimi ka qenë dhe 35 euro, maksimumi ka qenë po themi nën 40 euro, nuk e kaluar ndonjëherë 40 euro. Ndërsa e njëjta gjë sikur të kishte ndodhur dhe pjesa tjetër e bursës bëhet nga pjesa spot, pra e shitblerjeve direkte. Në pjesën spot, aktualisht edhe siç rezulton dhe nga shumë transaksione kanë arritur çmimet 90 dhe më shumë euro. Pra nëse keshi do të hynte tërësisht në bursë si një aktor dhe është një aktor i rëndësishëm, po themi me një bazë që varion nga 7 milion deri në po themi rreth nga 5 deri në 7 milion megavator në vit, me një shumë të tillë mund të ishte një aktor shumë i rëndësishëm, pra për të marrë maksimumin e shitblerjeve të energjisë, pra po themi me vlerë mesatare mbi 80, pra dhe 90 dhe 100 euro, pra vetëm nga kjo e ardhur që do të gjeneroj nga shitblerja direkte e energjisë do të mund të bëheshe të kaloj pastaj për bërjen dhe politikave në mënyrë specifike, pra të grumullohet një sasi më të madhe të ardhurash, pikërisht nga mirë menaxhimi i këtij aseti të madh energjetik kombëtar dhe e cila mund të shfrytëzohej jo vetëm për të ndihmuar pastaj për të pasur një çmim më të butë për konsumatorët cilët janë në nevojë, por edhe për bërjen e politikave specifike. Pra, në një farë mënyrë ne do kishim kalimin, si të thuash, të ardhurave nga disa kompani që janë të mëdha, do i çonim të ardhurat pikërisht në ndihmë direkt të konsumatorit. Të prekim një debat tjetër, duke qenë se kohët e fundit ka qenë, le të themi, gati dhe si flak baruti, e shpejt, ka qenë çështja e koncesioneve, heqja e, le të themi, disa koncesioneve, në faktisht mbi 200 për hidrocentralet, për hecet, si të ndikoj kjo? Dhe në aspektin ligjor, a mundet të ndodhë në këtë moment heqja e këtyre licencave në një kohë që janë dhënë tashmë dhe sa rrezikojnë arbitrazh? Okej, ju prekët disa aspekte, unë do mundohem t'i trajtoj. Fakti është që ne aktualisht po nis nga fakti i numrit, nga paqartësia që ekziston mbi numrin. Dhe po them së pari që pikërisht nga kjo paqartësi e numrit neve mund të themi që duhet pra bërë një bilanc i përgjithshëm pikërisht për të qartësuar numrin. Normalisht numrat janë diçka tjetër. Ne kemi të nënshkruara ndër vite 185 kontrata, nga të cilat parashikojnë ndërtimin e një ose më shumë heci, pra në total janë mbi 530 hece. Më tej, fakti është që nuk është se ka pasur aktualisht në një akt ligjor ose nismë ligjore konkrete specifike. Ajo që në kuadrin e deklaratave nuk është se ka deklarat, pra, dhe pak nuk rezulton, po themi, as në një vendim i brendshëm midis ministrisë, urdhër, urdhëres ose në një formë tjetër, akti zyrtar brenda Ministrisë së Energjisë dhe fakti është që kemi diçka e tillë ka ardhur në situatën e një rritjes së ndërgjegjësimit, pra edhe për ato që janë aspektet mjedisore ose shqetësime të shumë po themi lokale të shumë banorëve, pikërisht në zona që janë interesuar dhe në rastin specifik bëhet fjalë për kanionin e Oltës, një zonë me vlera dhe jo vetëm dhe në zona të tjera natyrisht, por në rastin specifik kemi një deklarim të një titullari të ri në krye të Ministrisë së Energjisë, i cili pra në një dalje publike, pikërisht në një dëgjesë publike, në një tur solli pikërisht një qasje, pra prezantoi një qasje të re, po themi, të Ministrisë së Energjisë, pikërisht për të pasur një vëmendje të shtuar mbi të gjitha ato që kanë qenë aspektet në vazhdimsi. Pra, nga ana ligjore do duhet që ne të kemi, si thua, edhe një bazë ligjore për të bërë vlerësime të mëtejshme, por ajo që duhet të sjell, që mund të sjellim, është që diçka e tillë vjen në kuadër të një qasje tashmë në një rang më të gjerë. Po themi në viti 2018 së pari ishte viti që pa nxjerrjen e strategjisë ndërsektoriale të sektorit të energjisë dhe viti 2019 është pikërisht krijimi i një strategjie të përbashkët midis klimës, aspekteve që shikojnë mjedisin pra dhe energjisë. Pra dy shtyllave kryesore të zhvillimit të këtij sektori, të cilat janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Natyrisht ka pasur
disa reagime dhe unë them se duhen pritur edhe të ndigjohen dhe zërat e ndryshme të gjithë atyre që janë përfaqësues të biznesit apo dhe autoriteteve publike, shpjegimet që do të jepen ose hapat e tjera për të u njohur më shumë në detaj, për të dhënë vlerësime, por diçka që mund të themi që habit është fakti që edhe të vetë të interesuarit nga çka kemi mësuar deri tani, kryesorët të këtij sektori nuk kanë qenë të informuar pra mbi pikërisht në kuadër të atij që është një forma e normale e zhvillimit të këtyre eceve, këtyre veprave hidroenergjetike që janë partneritete, pra që shkojnë në mënyrë të integruar në vazhdimsi, po themi me ato që janë komunikimet e brendshme, që janë detyrimet të përcaktuar si nga ligji, si nga kontratat, marrëveshjet koncesionare të këtyre investitorëve që duhet të raportohen në entet e ndryshme, në një pafundësi ente, dhe natyrisht pastaj janë dhe ato monitorimet që ndiqen për shembull në këtë rast nga Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, AKBN-ja, e cila ka detyrimin ose si thua ka targetin për t'i monitoruar të paktën çdo 3 muaj, por dhe në çdo rast tjetër që është i nevojshëm. Investimet të cilat në fakt linja ne s'kemi kohë ta sjellim sepse linja e monitorimit ose e këtyre ndërmarrjes së këtyre angazhimeve ka filluar që në fazën e projektimit, zhvillimit të garave, zgjedhjes së fituesit, propozimeve teknike të prezantuara, nënshkrimit negocimit, nënshkrimit kontratës, projektit të zbatimit, aprovimit të projektit të zbatimit, dhe më tej kolaudimit të projektit, dhe më tej ndjekjes në vazhdimsi. Unë preka vetëm aspektin e fundit. Pra, siç dhe sollëm shkurtimisht, është një procedurë shumë e gjatë dhe që nuk, si thua, normalisht nuk bën pakabi ky fakti i një nxitimi ose një përshpejtimi, dhe ajo që mua më shumë më shqetëson është kur neve kemi një paqartësi për një gjë shumë elementare, po e themi vetëm për numrin e tyre. Atëherë çfarë duhet të mendojmë pikërisht se si janë ndjekur të gjithë to hallkat e tjera të vlerësimit, të cilat bëjnë në finale edhe atë të dhënit e një vlerësimi të këtyre projekteve dhe leverdisë ekonomike të zhvillimit të këtyre. Pastaj ne gjendemi në finale që neve kemi një zhvillim, po themi, intensiv ose jo, shpeshherë dhe të penguar, pikërisht për mungesën, po themi, të një lloj transparence, e cila ka mbetur më shumë në letër, pra ka qenë efektivisht parashikuar, po efektivisht e vështirë për tu monitoruar dhe përmbajtur, dhe kur kjo duket qartazi dhe nga paqartësia që ekziston mbi numrin, pra për të thënë pastaj mbi ato vlerësimet që janë bërë mbi efektet mjedisore që këto shkaktojnë, leverdisë ekonomike, përmbajtjes së atyre që janë detyrime, po themi edhe shfrytëzimit të kuotave të caktuara të ujit pra në vazhdimsi. Ne duhet të presim për të parë se si do të procedohet, qoftë edhe me qartësimin ligjor, jo vetëm mbi numrin që ne e shprehëm, por edhe mbi procedurën, duke qenë se vazhdojmë të mbetemi në kuadrin e deklaratave publike, por pa marrë konkretisht nisma ligjore. Unë ju falenderoj për intervistën. Shpresoj të kemi sqaruar modestisht atë çfarë është duke ndodhur. Ju falemnderit juve, natyrisht sektori është shumë kompleks dhe bën të nevojshme pikërisht të diskutimin në vazhdimsi dhe në mënyrë sa më transparente dhe sa më të hapur të gjithë çështjeve të tyre. Faleminderit.